Megjithëse është trajtuar disa herë në kronikat problematike gjendja e mirueshme e monumenteve dhe lapidarve që u kushtohen luftrave heroike në shekuj ku dëshmorët dhanë jetën për liri e pavarësi. Objekti i kronikës bën fjalë për lapidarin e dëshmorit Zef Prel Martini nga fshati Hoti njësisë administrative Kastrat. Ky lapidar ndodhet në dalje të qytetit Koplik pranë superstradës Koplik Bajz. Ky dëshmor dhe jetën në lule të rinis në luftën e Koplikut në vitin 1920. Gjendja aktuale e këtij lapidari nuk pasqyron as pak vlera dhe heroizmin e dëshmorëve që bën fli jetën e tyre. Mbi gjendjen e mirueshme të këtij lapidari është prononcuar kryetari i familjeve të dëshmorëve Malsi e Madhe, Mark Luli, i cili ka bërë apel pushtetit lokal e biznesmenëve të Malsisë së Madhe për të kontribuar në mirëmbajtjen dhe rikonstruktimin e monumenteve dhe lapidarëve të luftës. Ne jena këtu në vendin ku është vranë luftën e Koplikut, 1920-ën. Këtë djalë Hotit, i shpallun dëshmor, u eduku qysh në fëmini me patriotizmin, i cili luftoj dhe vra këtu. Në unë si kryetari organizatës familje dëshmorët të rrethit Malsisë Madhe, i bëj thirrje administratorit të cilin jena në bashkëpunim me sipër, dhe na është përgjiz vazhdimisht nga ana administrative, po ne kërkojmë në bazë rregulle që ashtu që të me që është në gjendje të mirueshme ky monument këtu, ky lapidar, ta rekonstruojmë dhe të bëjmë diçka për këtë. Vetëm një përvjetorin nga organizata e lanqi dhe organizata e familjeve të dëshmorve Malsi e Madhe në çdo 5 maj, që është edhe dita e dëshmorve që respekton dëshmorët e luftës, e pastaj harohen nga institucionet e shtetit, pushteti qëndror dhe ai lokal.